Ludian Zaimi ishte efektiv i policisë që qelloi për vdekje me armën e shërbimit kolegun e tij brenda ambienteve të komisariatit numër 3 në Tiranë, rrezikon dënimin me 35 vite burgim. Prokuroria shpalli pretencën për 25 vjeçarin ndaj të cilit rëndon akuza e vrasjes të punonjësit të policisë. Prokurori tha në sallën e gjyqit se Zaimi e kriu me paramendim krimin e rënd, përderisa mori masa paraprake dhe veproi me gjak ftohtësi. Prokurori argumentoi në sallën e gjyqit se 10 minuta përpara se ta qëllonte për vdekje Caush Saliasin, ai ju dërgoi mesazh kushërimve të tij, të cilëve ju linte amanet prindërit, vëllain e motrën, por pa ju dhënë detaje se pse po e bënte këtë veprim. Më pas, ai e ka pritur me qetësi kolegun derisa ka dalë nga klasa dhe me armën e shërbimit, ka qitur 6 plumba ndaj tij. Prokurori shpjegoi po ashtu se edhe makinën me të cilën erdhi në punë e la të ndezur në derën e komisariatit me qëllim që të largohej pas krimit. Veti pandehuri pretendon se e vrau kolegun e tij, baba të tre fëmijëve, për shkak sa i e bullizonte. Ludian Zaimi dhe Caush Saliasi kishin më shumë se një vit që punonin në të njëjtin komisariat, e po ashtu, njohja e tyre ishte e hershme, pasi ishin nga e njëjta zonë, nga Skrapari.